politike. Pra në këto kushte, ju e humbisni kohën duke shkuar bejte. Ndërkohë që mund të uleshit dhe ta lodhnit mendjen, ta harxhonit kohën duke shkruar një platformë dhe t'u thoje kolegëve, o zotri, a të bëjmë ca njerëz bashkë dhe të themi Sali Berishës, ti zotri nuk ulesh më dot në karrigën e kryeministrit, se nuk të lën. Dhe mos na zër rrugën e të tjerëve. Tani i dashur mentor. Bejte dhe poezi dashurie shkruan të dikur Lazgush Paradesi sepse nuk donte të binte ndesh me diktaturën. Unë nuk besoj që janë në këto kushte. E pik së pari se një gjë, unë bejte nuk kam shkruar kur një jetën time, unë nuk shkruaj. Unë pa e quaj bejte këtë ja, sepse... Bejte është term, është, më që... është një ironi, trombos, por ndërko që aty në të partin të e ka plasur lufta, prit, ti bën nga latë. Jo zbej nga latë, ke shumë gabim. Duhet t'i është ledzuar me vëmendshëm nëse ke kosës, është dytërim të ledzosh mua, ka pa fumë mundësi për të ledzuar. Luigi Pirandello, që është një nga shkrimtarët më të mëdhenj italian, dhe nobelist në 36, po që forma më serioze e komunikimit njerëzor është satira. Ha diskutim dhe kjo. Por në njëjtën kohë i kam bërë ato që thoni ju. Kam bërë pafund shkrime serioze, kam hedhur ide, platforma, kam diskutuar, nuk është se nuk i kam bërë. Unë nuk e harxoj kohën kot duke shkruar satirë. Unë mendoj që i shërbej një fashë shoqërisë qoftë nëpërmjet satirës. Mund të jetë perceptimi i gabuar. Edhe nuk kam ndërmend të heq dorë. Do ta vazhdoj përsëri. Po pra, po në këtë ekran tani, u koha televizive shumë e çmuar. Ka marrë një pjesë ky produksioni të nga konteksti. Ka marrë po dhe ka nxjerrë ata aty. Unë do isha shumë i kënaqur që aty të ishte një citat ku thosh, unë propozoj që Partia Demokratike të bëhet kjo, të ndodhi kjo, të ndodhi kjo, të ndodhi kjo. Ka pafund shkrimet mia që jo, më të rojë që vëmëndjen në kjo moment dhe është kakë të humorit me kolegë. Edhe recente. A është kjo gjëja më e mirë që mund bëni tani, se unë jam kundër përdorimit të satirës, të humorit, disa gjëra, bëj ato që mund të bëj dhe di të bëj, dhe përpishem brenda këti realitetit politik dhe kulturor ku jetojmë, me modesti të bëj pjesën time, ose më saktë, koha që po kalon, në ato parti, kërkon ca gjëra më të guximshme se sa thjesht të bësh humor me kolegët. Po mirë, çfarë bëra deri tani 2 orë? Ka gjëra të paguximshme. Ose çfarë kam bërë ditën e parë në studio tjetër? Njeriu nuk mund të jetojë 24 orë natë dhe ditën në mënyrë. Jo, nuk mund të jetojë si revolucionar me kauza. Njeriu është njeri, qesh, qan, fle, ushqehet, shkon në shkollë, jep mësim, shkon në parlament. Pra 24 orësh i ti ka nuanca, është mozaik. Unë nuk jam revolucionar që jetoj në rrethim, nuk jetoj me kauza në mënyrë permanente. As nuk rrit sup me demokratët, as me socialistët. Unë jam një individ i cili përpiqet duke shërbyer vetes të shërbejë dhe shoqërisë. Unë nuk jam kundër interesit privat, por jam që ai të ketë një etik në raport me publikën. Mos prevaloj gjithmonë vetvetja duke përdorur publikën dhe njerëzit që mbushin pjatën publike. Ky është shqetësimi im kryesor. Në këtë kontekst unë përpiqem të përgjigjem shoqërisë as sa di dhe sa mundem në format e mia.